Përshëndetje e dashur, kjo është një ndër tortat tona më të preferuara dhe me qenë se e keni kërkuar recetën, po ta tregoj me kënaqësi. Do na duhen 6 vezë dhe fillimisht do të ndajmë të bardhat nga të verdhat. 5 të bardhat e vezëve do t'i përziejmë deri sa të formohet shkuma. Më pas, 5 të verdhat e vezëve me një vezë të plot dhe sheqerin do t'i përziejmë derisa masa të dyfishohet në volum. Çokoladën që e kemi shkrirë më parë në banjomari dhe e kemi lënë të ftohet, do ta shtojmë tek të verdhat e vezëve bashkë me mielin e bajameve. Të gjithë përbërësit do t'i përziejmë mirë bashkë dhe në fund fare do fillojmë të shtojmë të bardhat e vezëve duke e trazuar me kujdes. Masën e përgatitur do ta shtojmë në një tavë me letër pjekje poshtë. Furrën është mirë që ta nxehim 5 minuta para kohe, do ta pjekim në 160 gradë për 35 deri në 40 minuta dhe do ta lëmë të ftohet. Për dekor do përdorim pjesën e poshtme të kekut, do t'i vendosim një shtresë të hollë, reçel kajsie ose portokalli. Çokoladën që do përdorim për dekor do ta shkrim, do t'i shtojmë pana ose double cream dhe do ta lëmë që të ftohet para se t'ia shtojmë kekut. E hapi me kujdes dhe në mënyrë të njëtrajtshme. Në rast se doni për dekor, mund të shkrini pak çokoladë të bardhë dhe të shkruani emrin e tortës ose urimin tuaj të preferuar. Uroj dhe shpresoj që ta provoni.